Ligji i fshirjes së pjesëshme të detyrimeve ka hyrë në fuqi këtë fundjavë, duke filluar nga dita e hënë 8 maj, sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, bizneset a individët mund të nisin me shlyerjen e detyrimeve të pjesëshme për të përfituar kështu faljen e pjesëshme të parashikuar. Megjithatë, për të proceduar në fshirjen e detyrimeve, duhet të pritet miratimi udhëzimit nga Ministria e Financave, ndërkohë drejtoria e tatimeve, e cila vlerëson se ka interes të lartë për këtë proces, bën të ditur se ka përgatitur planin e veprimit që do të aplikohet nga tatimorët. Drejtoria e tatimeve saktëson se të gjithë tatim paguesit që mund të përfitojnë nga ky proces, duhet të paguajnë paraprakisht principalin dhe sigurimet shoqërore, me kusht që tatimet të procedojnë me fshirjen e detyrimeve të tjera, si gjoba dhe kamata. Me prezantimin e faturës së pagesës së detyrimit të prapambetur, tatimet fshijnë pjesën e parashikuar të borxhit dhe u konfirmohet bizneseve se nuk kanë detyrime në administratë. Përfitues nga ky ligj janë të gjitha sipërmarrjet aktive ose pasive me borxhe. Shuhen pa kushte detyrimet tatimore të papaguara deri në dhjetor të vitit 2010. Përjashtohen këtu sigurimet shoqërore. Fshirja me kusht u përket periudhave 2011-2014. Për këto vite fshihen gjobat dhe kamatat nëse paguhet detyrimi. Dy faljet e mëparshme të pjesëshme në vendin ton janë aplikuar në vitet 2008-2011.